U bërë armik i vetes, Gentian Pietri rofen problemet me alkolin e pia ato dreq. Gentian Pietri, personazhi shumë i dashur për publikun i njohur me Nofkon Doktori, tregoi për një periudhë të errët jetës së tij, varësi ndaj alkolit. Ai ka rrëfyer, ai tha se problemet kanë nisur se ka qenë fëmijë vetëm dhe se në momentet kur i kishte të gjithë kundërt, gjeti ngushëllim tek alkoli. Ka probleme në punë, trysnin e kam patur gjithmonë problem. Jam fëmijë vetëm, pa motor dhe vlla. Gjithmonë kërkoja mbështetje. Kur të thyet zemra, u bashkova me miqtë e mi, u bëra armik i vetes, pata probleme me alkolin. Nuk është zgjidhje e pija të dreq alkoli. Nuk merre më me atë lloj sporti, sporti vështirë për mua. Tani një herë në javë e do njeriu, e do shpirti, ka thënë ai.